Situata Donald Triksa, Romeo konfuz për sjelljen e vëllait të tij pa u sqaruar me Borën. Afrimiteti mes Donaldit dhe Beatrix brenda shtëpisë ka habitur shumë dhe është një nga temat më të përfolura të momentit. Vetëm pak ditë më parë, aktori kishte deklaruar se vetë kishte hyrë dhe vetë do të dilte, por papritur shfaqi një afrimitet që po konsiderohet i tepruar me Beatrix. Kjo për faktin se Donaldi kishte Borën që e priste jashtë për t'u sqaruar pas takimit dhe puthjes që patën brenda shtëpisë, e pastaj dëgimit të dhuratës për 3 vjetorin e lidhjes së tyre. Kujtojmë që Semi deklaroi se edhe Bora i kishte dërguar një shenjë, por që nuk i është dhënë Donaldit nga produksioni. E për këtë situatë konfuz duhet të jetë edhe dikush tjetër që e njeh më së miri Donaldin, vëllai i tij binjak Romeo. Gjë e cila është zbuluar nga Kledi gjatë një bisede live mes ti, Arditit, Balinës dhe Anajdit. Gjërsa diskutonin situatën, Kledi tha se dhe Romeo nuk di se çfarë të thotë. Romeo është konfuz vetë, nuk di çfarë të thotë. Ai ka thënë se Donaldi nuk dëgjon njëri, dhe se ai po luan lojën e vetë aty brënda dhe nuk kam pse t'i them asgjë, është shprehur Kledi. Gjithashtu gjatë këtij live-i, edhe banorët e tjerë u shprehën se Donaldi është nxituar, pasi ai duhet t'i jepte një shpjegim moderatores Bora Zemanit, ndërsa vetë kjo e fundit ende nuk ka reaguar në lidhje me këtë situatë.